Për sa i përket çështjes së korrigjimit, unë gjë kam për të thënë. Hashim Thaçi është presidenti i Kosovës dhe komandanti i ushtrisë shërbimtare të Kosovës. Kush ngre dorën ndaj Hashim Thaçit duke i quajtur tradhtar është një gomar. Këtë ditë them unë. Të tjerat pastaj janë çështje që i takojnë debatit brendshëm, janë çështje që i takojnë ndërtimit të një vizioni strategjik për të ardhmen e Kosovës. Dhe këtu s'është çështja çfarë mendon njëri, çfarë mendon tjetri. Këtu është çështja që ne të gjejmë rrugën e dur strategjike që shqiptarët të jenë bashkë, jo bashkë me fjalime, po bashkë në realitet.